rigtig god ud her, så der er vildt. A bunda me se comprou esse bonito cara. Você vai ver. Já comprou esse bonito cara. Até ele live me diz apoio show Alice. Alice, vai ter fina. Je vais te dire à l'état. Dhe shojë pak më poshtë, puna që rënë. Po sot, sikur edhe kolektemi deputet, thartë shumë ose, që presim të zyrtarizohemi në njërë në seansë, unë bërë sot
regjistrimin tim. Normalisht që unë në këtë rast shfrytëzoj rastin t'i falenderoj gjithë votuesit të koalicionit tonë, veçmas të Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe votuesit mi, për besimin që na kanë dhënë dhe ky është mandati im i katërt në Parlament të Kosovës. Jemi munduar dhe të mundohem me kry detyrën me përkushtim dhe në interes qytetarëve të Kosovës. A prit një që me tregosh në seancën e tregushit, të bëhet konstituimi i guvernit, të bëhet zgjedhja e kryetarit, të hapet rrugë themelimit qeverisë, a i ka numra në fakt, ose a ka dikush prej deputetëve të juaj që do të votoj qo për kryetarin e kryetarit, qo për Haradinë e kryeministrit në qeverinë e Tina, sepse u janë përfol shumë emra nga, sidomos nga koalicioni i LA, që do të votoj. Po ju i bot një potpori pyetesh, ose një grup pyetesh, po, onë, ajo që mund të them, seanca është caktuar, konstituive, unë nuk jam as parashikues, as prognozues, as duhet me marr atral, as duhet me marr që çfarë do të ndodh, por ne do të jemi në seancë dhe pikat e rëndë ditës janë të përcaktuara, gjithashtu qëndrimet e subjekteve politike edhe koalicioneve janë të përcaktuara ose të thonëna ose të marruna si qëndrime, kështu që mbetet të shihet. Ne si LDK kemi thonë qëndrimin tonë dhe unë nuk du me thonë asgjë më tepër sesa ajo që është thonë. Dhe po ashtu së fundi ne kemi pasur një takim të këshillit përgjithshëm të LDK-s dhe qëndrimet janë thonë. Po ashtu si do të ketë asgjë. Po ashtu apo a keni pasur së fundi takim edhe me partitë tjera të koalicionit, dhe është marrë vendimi të bashkë sepse ka deputet nga partitë të tjera që janë koalicion me ju që kanë deklaruar se mund të japin votë. Shqiptarët nuk mund të flas për të tjerët, kuptimi se çfarë thonë. Është vërtet që ne kemi pasur edhe dy takime të grupeve, gjithsesi grupit parlamentar ose deputetëve që i takojnë këtë rast tri subjekteve politike, LDK-s, AKR-s dhe Alternativës, dhe këtë qëndrim ashton në takimet e tila, kështu që çfarë kanë thonë më vonë, se çfarë do të thojnë, ose çfarë do të bojnë, nuk duhet të merrem me këte, po, nuk, si? A do të ishte bekasi për ju nëse një nga deputetet e partive të tjera? Edhe ere, po e përsëris, nuk ka punë befasie, jenë punë qëndrimesh edhe parimesh, sa do të respektohen, është çështje tjetër, por unë mund të flas për veten time, mund të flas për e besoj për subjektin tim, cili i takoj, dëshiroj të besoj që edhe të tjerët që jemi në koalicion do ta marrin këtë qëndrim, por që kjo mbetet të shihet ditëve në vijim, gjithsesi kur do të konstituohet seanca. Besoni që edhe Teuta Rugova nuk do të jap votën, më që zoti Radinaj pas një takimi tha që e ka mbështetur mbështetjen e saj familjes. Teuta është e moshës madhore, e ka thonë qëndrimin e saj, edhe publikisht e ka thonë, kështu që unë do të ishte shumë spekuluese dhe paragjikuese dhe pa drejtë që unë të flas për Teutën dhe namën Teuta Rrugova. Si kolege thash. Po dakord, edhe si kolege, edhe unë po e them këtë që e thash, nuk dëshiroj me e thonë, unë besoj që ajo me gjithë atë e ka thonë qëndrimin e saj dhe ajë qëndrim është publik. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për pyetjen. Fillimisht i uroj gjithë kandidatë që kanë marrë postin për deputet, edhe kisha dashur t'i uroj që të kontribuojnë për qytetarin e vet e jo për interesa individuale. AKR-ja është unike, i ka deputet e vet dhe vendimet miren brenda subjektit me kryesinë e subjektit, njëkohësisht edhe me president. Faleminderit. Sigurisht që AKR-ja ka vendimet e veta dhe të t'i shihni me tregusht. I kem ne vendimet e tona dhe sigurisht s'ka nevoj me asë shuat si cilë që pytë. Sekrete? Jo, nuk është qështë e sekrete. Ne i kem një koalicion dhe jem të rukëtu mirë. Sigurisht që qeverin dhe ta formon, a i që ka numrat. Përndertë. A vendimi ju i në përputin për vendimin e vetë të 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 të
Deri me tash jem gjithçka është në rregull dhe AKR-ja ka kryesinë e vet dhe merr vendimet e veta. Sot e fatulle si do të votojë AKR-ja në zgjedhjen e kryetarit të kuvendit. Si të vendos kryesia. Faleminderit. Çubre, kafe kalıyor.